dhe jashtë. A një përgjegjësi publike, në këtë arsye s'kemi. A një përgjegjësi publike në rritjen e Albin Kurtit? Unë personalisht, kum kërku falje, kur jam konë vetë vendosje 2017, ku marë pjesë në të zgjedhje, edhe kum kërku falje krejt votuzve që ju kum thonë e votu Kurtin, edhe njëna pjesë e fajt, se e kemi prunë mësumin ku asot. Unë një përgjithësi edhe jam gjithmonë fajtor komunia dhe kërkoj falje prapë edhe në këtë studio. Sigurisht e po, një pjesë fajt e kemi na, po fajt jonë ka marë fund kërë ka marë mandatin e parë. 2021 këtë ne, jonë të fajtor tjerë që s'po du me hinë aty. Sa i përket asaj, nëse na ishim konë sot negociata, qysh 2021 në kemi thonë Kurtit, du është mi kaldu në rëkomtarve që je gati për kompromis, jo me qasje atje për kloriste, naracione populore, kështu, i marë kreta si apurgjohë. Po, flasni për kompromisin nëse ma garantoni njërën zyrtare. Që ta se ka bo Kurti, edhe e dyta, na kemi pas alternativë, këj ka shku atje pa alternativë, na kemi thonë që ma misë asociacioni, a la besojmë, është ripercaktimi i kufinjive. Me nëjë që është gjithë ma paqësore, ma qëndrushme, edhe ma përheshme. Ka që thjeshtë, shumë e thjeshtë, mes një kanceri në trup, edhe me prej një gjymëtyr, është ma mirë me eki gjymëtyr, dhe sa kanceri më në të që kur e prej gjymëtyrën, e të shonë këtë rrë. Me pas ripercaktim të kufive, për... Amerikanët e nëngon, jë nga 2019. Veç të ashtë të spjegojë, në kuptimin juridik, në kuptimin edhe politik, edhe juridik, edhe ndërkomtar, edhe regional, Serbia nuk e njefë Kosovën. Qëto është problemi? Po që të po për mune, rëndërimit teritorin e vetë, qështu po të Serbia, në shansave, mu marë Serbia me ripercaktim. Ka shansave. Vuqicin, që jemi gati për kompromisin me kushtin që në fund me pas njëri zyrtare. Nëse onë që kjo garanca, atër him edhe flasin për kompromisin. A mund t'i sëmundish me shku atje i marrë keta se apur gjonë se këtë në prala. Me Osokuka e me Mitsokulla, me ripercaktu kufinin, duhet me ta njoftë dikush kufinin ta. Facebookut, po, po. Për me ta njoftë dikush kufinin për me bo ripercaktu kufinin. Që kush ironia këtu? Një kas politike që na janë shqit këtu. As nuk një ti po thume ripercaktu kufinin. Janë ketë desertet luftos. Parameno, Gjerard Qeq, janë desertet luftos. Azdram, a janë qështu? Osa nuk është prejtë. Angrish, apo një të pëtësomë. Këta flasin, këta flasin për sovranitet. Shumica e aty një janë deserter në luftë, sveç të ka ikë luftës, Kurti është dezertori luftës, ka ikë pizurës atë në maqit, me letra në këta dezerter. Dëgjëm, dëgjëm. Ta por ironi për një për luftës, s'forni qëra i luftës, ta janë shkullonat luftës, ka për da tjetër këtë. Ta janë shkullonat Facebookut, ta kur një tull nuk e kanë bu, kalonë në përgjak shme të Kosovës. A keni pa që folim për luft krit njerëzit që të s'kanë qitë asë një tullë në kalonë e lirisë të Kosovës, sot janë patriota. Ndash me po faqeziv në portretin e faqeziv të shpionit, proserbit, të zorës trosë, të sërbis, veç këqyre të shqitë patriotizem Facebook, në studio, të folë për verivën e Kosovës. Që që po thamë, shumë mirë e ko asë drejni, ma në mirë menë që po thamë, fatin e veriv të Kosovës kanë me përcaktu vetëm fuqit e mëdha. Pik, Bruxelles. Pik, maroj më abeti. Alia Izetbegovici ka dollë në Dejton edhe ka thonë, e kam zotin dëshmitarë, që unë nuk mujta me bo ma shumë, ja kanë fut Miloševićin, satrapin aty të rak, me vizatu hartën, të gjmoni numër 2 kon satrap si Miloševići, dhe ka ndohë copë Bosnjen. E përthëndovën, menquria e një politiket mirë të Kosovës, që i thot Amerikanve, hajde po ullëm i po bojmë kompromisin që ju po në thoni për me një garancion, që Serbia mundo përthëndimisht me neve me gjakderdje, me luft, mos me pos ma në atensionet luftës, se ma tha dje një person shumë i meqëm që kështë të bisedu me Petriqin. I kështë të thonë, për njësër kur ju do të futen e në bashkimin evropian, në që se vazhdojnë me këte, logik, a mund është të mi thonë Serbis, pse po e kryon Hong Kongun e Kosovës, kur Serbia të fut miliarda në verit Kosovës, nuk mund është me i thonë, a? Prandaj, hajde t'ulemi, ta vendosim, cila do jetë ndarja me e mirë. Une po i thema zdrenit në diçka, si pytje e kisha pos dëshirë me ndëgju mendimin tanë. Mos i the ku më kërku falje, unë si të më thot njëri të kërkoj falje, mu më qëtë në dëgojtë. A di pse, vërtyti maj madhi njëri vë tashtë me kërku falje. Sigurisht. E tashtë.
ti më shkatruvën, së mujë mos e më kanë orë dhe armatuës, më ka pas thonë kë Florin, të hadë, hadë shkuj me sulimuj ma zdrejnë, në tash së mujë, më fajnë. Ja, më bani lirisht. Nga, ja, së mujë ma. Po në dëgjo, në qoftë se Partia Social-Demokrate, dele i thotë popullit, vërtejten, që na i nako primet të mashtru, na i kena bisedu, i kena besu kauzës të Albinit, se ju jeni dinamiti, valoj me doshtë Zoti Muliqaj, Dardoni, me doshtë, i vetëmi njeri që e ka dinamitin e urës të Albin Kurtit, është Dardoni. Sepse ju, kur jeni ndo prej vëvës, i niko pjesa maj e moderume e vëvës. Edhe ti më paske për cilë si deputet. Ti e dinë që unë shpesh herë, ju referohesh a fjalimeve, qoftë Shqipe Pantines, qoftë të Visarit, qoftë Dardon, apo kuptan, ju referohesh a. Kjo ka vlo krejt rap, kjo ka mashtrus. Po vishë mos me na, Milajim që... Vishë Lillafja ka qëllura më Sharadini, që ka thonë kjo a mashtrus. Milajim, nuk jo ndoqë që kësë këndronë tema që ndronë. A? Nuk jo ndoqë që kësë këndronë tema që ndoqë që kësë. Se? Në kanë pasë këmënë e prisin. A? Në mënë e prisin, se kanë pasë në gjithë. Gjoni, a për dasin për ndarjet parimore, a për ndarjen e pushtetit? Edhe ka menagju Prishtina. Bravo. Po prap menaj une, une menaj që... 5 milion metra katror, ndërtim i kalqu shpandameti. Nuk maj përgjësi për shpandameti. Ta api une përgjësi. Sot nuk kosh më pësa dhe aj. Po dhe vishpubje fjallë. A dalë, thirë në shpendin, ju ka lëzënë ma mirë se unë, se une kursë jë marë me publike komunale. Mu gjithë mund ka interesu kënë nacionalja. Dijam, si procese politike, nuk muj me i muhu që ka ndodhin procese. Kuptan, tash ajo konë, së konë, s'ka lida, ajo konë pjesë e PSD-s. Pa tjetër, pa tjetër. Te pyt, jam i lajime që thaj, atin, kur i një do, nuk i një do shumë dhejmë shumë kështu. Atë këptim të më në audhinë. Jo, i një do, ashtë i me në mendimin të në Azdran. Po, na i mi do, atë go, jemi do, to e gjykue parimin. Edhe po, pa tjetër, me veti, kemi marë shumë sekrete. Ja keni bërgjë, ju se në atë kuptimin bërgjë, në me zbërthy ftyrë në Albin Kurtit. Qyre, na kemi promuë e vërtetë. Juve ju ka taku si PSD. Unë ju një mirë, ju këmë përshjel e diqë që njëri. Vishë dhe pak shkurt. Në më thonë, ju që të hapë e keni hupë, se me këtë hapë ju ja keni hupë shpresën edhe kryimit një subjekti të ri politikë në banë. Qyre? E keni përgjithsi që to, kur dëni me bato, nuk e divisht, dikur është burë. Kritikon, kër kemi dalë prej vetëvendosjes, na kemi pas kritikon politike dhe ideologike ndaj Albinit. Që ka munguën këtë rëfim, është mja bo kritikon e karakterit ti. E kjo në base e kishtuje ma shumë Albinit. Jo me fjallë. Muj me radë akord. Me fjallë, jo. Unë personalisht, këm dalë këm folë para një mujë, për rastin e të harit. Partia jeme nuk menon që du me folë dhe kësi qeshe personale, po unë menon që njerëzve lëmë ka vëzhu sa të likëm ta. Jo veç, sa jam gabim ideologikë. Edhe të rastit dëharit kemi një hak. Politikë. Unë si azrem o flasë, unë këmë ka vëzhu që ka këmë përjetuat. A ki për në aljë dhëmë i thonë disa fjallë kështu, që ka mendajone dhe se peshashe së shrani me... Që përveç kritikës ideologikë, është minë të ujë njerë dhe sa i djekëm ta, sa deri kushton marësia është 34 tema janë, ku full për menjarës. Sërkore patriot. Profesore, veç pak, fërën se përën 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 se përën. Unë e veç po du të blerimi prapë më ulirë që kjo të kryqë i kurtit për dha një 34 tema, për 340 tema. E njëra ndërtu... Që tu jëndru 34, se jo atje. Kështu do dhëm jënë. Su përmena jo, apo së tema dullën 30. Nuk është që qeveri nuk kryesh, mi po krejtë Kosova është nuk kryesh. Dere sa në qeveri nuk ndikon në mirëqanje në qëtëtoret, ne kemi më gjetë keshë. Edhe asë drejnë, veç po du me u pyte dhe me u lidhë me ta, vërtet a kemi drejt me gjyku ka aspekt ekonomik, ku në shanë 102 që e në hapë. Jemi të kufizum, kur je i kufizum politikisht, ekonomikisht, në u kanë bjullë krej dyrë. Edhe qaja ndikon, qaja ndikon në jetën e shtetarit. Mundët me pengu, mirë po anë e thashe dhe në fillim, politikisht krejt mundë me arsitu këtu veprime. Edhe në fundit, adin qka kemi me ardhë? Kemi me ardhë në një pikë që kjo qeveri ka me shku, atje me shtru dhe asfalt dikun ku ka metë, sepse na duhet për vota, për me kërku dhe votat qytetarëve që kanë betë atje, sepse e ka prejkë qatë kategori. Mirë po, këto projekte që ka e mba dhe rritash, që deshtëm,
janë prodhem i këty në lëvizjeve politike, a din çka kam prodhu? Statistikisht me numra mundem me qëndru ma mirë. Gjendja, mirëqenia e qytetarit është edhe ma e keqe se sa që ka qenë edhe ma herët. Prandaj, a kam indiku, a kam e vazhdu dhe ma tutje, kështu po. Unë e kam shumë drejt, edhe nisëm prej vetës, kër fillem i gjyku ka aspekti ekonomik, ka aspekti politik, Shure, ju jeni më mirë ndoshta që gjykoni. Nuk jemi të folë për drejta, po. Na. Sigurisht njerës janë të lirë me bo kritikon ku ata e ndjenë edhe ku ata e dinë. Po. Edhe kjo këtë mbarim. Po unë menoj që aktualisht, nëse ka një element që mund me dëmdu e kurtin, është vetë qesha negociatave, sepse nuk mund shmu konë në politik ishullor. Në moment e kërë për luët fati i Kosovës historik, si pas e kësaj marveshje, na me folë për ekonomia, qëndërësi, besomni nuk zë shumë vend të qytetarit. Me që të halë kom, a lime po kritikon, po pa tjetër, mi kaldu që ka dështonë në qëndërësi, në ekonomi, në arsim gjithka.